Si do t'a cilësoje zëvëndës kryeministrin Bislimi për aktin që bëri? O, dhe, nuk kam fjallë me përshku atë fa burri. Për pos një burri lik, një servil, i cili dënë më duk mirë para këti Kurtovicit. Kurtovic, po vazhdojmë sërështë i thu, shkaku i përgjimeve që dolen lushtaku, sepse kështu e këtë thënë edhe në emisionin tim, përsa ko që ishe në emisionin tim politik debat në televizionin publik. Jo, veç për shkak përgjimeve, sepse unë e kam dyshu vazhdimisht, dhe unë kam mendu gati përtuji se vazhdimisht për te, e kam mendimin tem dhe uroj që mos del kjo që unë menej për te. Ju uroni që të mos del kjo që të një për te? Kjo përgjimet veç e kan shpërfaq ftyrën e vërtetë tina, unë menej që është pa drejt kësaj zonjës Lila që për i bëhet këj presion publik, aja mbas pak që shpajtor. Kjo e ka detyru me fol, kjo e ka urnu me fol, edhe unë menoj që mbas pak të do tjetë fajtor kja. Fajtori kryesor është kjo ministri i këti veni. Kurtovic që kini thënë një kujtohet në studion time, absolutë. Teksa po bisedoni për gjukatën speciale dhe kur subjekti ti në fakt si që keni thënë atëher Eduard Roket dhe gëzohet impresionohet me dënimin e krerëve të OÇK-së. Vazhdoni ta keni këtë mendim edhe sot? Absolut po. Unë nuk flas diçka që nesër i ha fjalët e mia. Unë mendimi jam është ky do të jetë deri në fund. Donë, kështu që nuk kam në e përshqipje pozitive për Albin. Në kam në ndim vesh negativ, jo pozitiv, kur. Sepse asë njëherë nuk në ka jep, në mund asë një shaj që kë vërtet e do Kosovën dhe punën për Kosovën. Më re me men, në mund se 4 vjetë kënë gotin pushtet dhe unë e që ditë me një pjesë qytetarëve për vlerësimin e ti. Unë nuk e di që ha bo halo. Për pos gjerave negative, këshia, unë nuk e di një projekt pozitiv që ka vodikon.